përpjekjet të Shqipërisë të lëndë një material. Monografia e paraqitur vjen në fushën e punimeve ekonomiko-financiare me objektiv sistemin tatimor në Shqipëri, me një sër veçorish, si në aspektin e problemeve të trajtuara, ashtu edhe për rëndësinë dhe problematikat aktuale që kanë kategoritë e tatimeve. Larmia e informacionit, gjerësia, rëndësia e problematikës rreth zhvillimeve të ekonomisonë, para dhe pas pavarësimit të vendit, aty këtu në përpolitje krizash, aty këtu në kërkim të modeleve dhe shtigjeve të reja për vjeljen e të ardhurave, aty këtu në përballje me luftra, anarkin, korrupsionin, spontanitetin, informalitetin e të tjerë, shihen e kuptohen qartë nga tematika e punimit. Politika tatimore ka tre efekte shumë të rëndësishme në zhvillimin ekonomik të një vendi, sigurisht edhe për mbajtjen të Shqipërisë, për arsye pse. Së pari, të gjitha regjimet kanë nevojë për të hyra publike, për të ardhur. Kjo do të thotë që gjithë sistemi është në funksion të politikës, të politikëbërjes, që do të thotë ka të bëjë me gjën kryesore, mbledhjen e të ardhurave ose të hyrave publike në buxhetin e shtetit. Elementi i dytë, mjaft i rëndësishëm, që ka të bëjë me shpërndarjen e të ardhurave, dhe së treti, ka të bëjë me përmirësimin e jetës së popullit shqiptar. Në këtë slajd ka një përfundim të rëndësishëm, që politika tatimore është përdorur si një mjet shëngues kryesor për arritjen e qëllimeve politike për detyruar shqiptarët të konvertojnë, të transferojnë thën. Kjo ka qenë gjëja më e rëndësishme dhe përfundimi më i rëndësishëm që del nga studimi që kanë bërë lidhur me efektet e sistemit tatimor në politikë bërje. Gjermanët në kushtetutën e tyre kanë një parim shumë të rëndësishëm kushtetues. Thonë, liria e tregut lirë dhe sociale. Ne nuk e kemi këtë sepse në fund të fundit një sistem tatimor i çdo regjimi apo i politike në çdo vend botës ka për qëllim kryesor pasurimin e popullit vetë. Punimi sjell plot ide dhe problematika me interes për njohjen dhe përmirësimin e sistemit tatimor dhe në interes të të gjitha kategorive shoqërore, institucioneve dhe punonjësve të financave publike, publikut tatim pagues. Ai u vjen në ndihmë historianëve, studiuesve, pedagogëve, studentëve e trajnuesve për punime e studime shkencore të mëtejshme në fushën e tatimeve dhe taksave. Një vepër me rëndësi themelore për ndriçimin e pasurisë së korpusit të trashëgimisë materiale të proto-shqiptarëve, të njohur më gjerësisht në studimet albanologjike si Ilir. Monografia i referohet gjithasaj hapësire që në shkencë njihet me termin subdanubiane, që më së shpejti identifikohet me Ilirikumin e lashtësisë antike me gjithë larmin e fiseve të tij. Për hartimin e librit nuk janë mbështetur në analizën standarde, një disiplinore, por në analizën ndërdisiplinore, arkitektonike, arkeologjike, historike, epigrafike dhe kërësisht etike. Libër sinonti për mbazë fjalëve të Ungjillit të Markut, jepin i Cezarit atë që është Cezarit e Perëndis atë që është Perëndis. Në kuptim, të japim historisë humane, arkitekturës dhe modus vivendit helen, nderimin që meriton kjo histori humane, arkitektura dhe modus vivendi, dhe nxjerrim në pah vlerat e jashtëzakonta të botës shpirtërore, ekonomike dhe artistike ilire, fare pak të njohur dhe padrejtësisht të padrejtuar. Monografia mbështetet në burime bibliografike të autorëve të lashtësisë, në larmin e zgjidhjeve arkitekturore të antikitetit ilirik, sipas mbijetojave të tyre në hapësirën nën danubiane. Është një libër fundamental për kulturën tonë në përgjithësi, por edhe për specialitetin. Është një sintezë që bëhet pas 50 vjetë studime intensive në këtë drejtim. Ka prekur çdo mur, ka prekur çdo element arkitektonik, ka shëtitur në gjithë drejtimet, siç tha, jo vetëm territorin e Shqipërisë, por pas 90-s ka pas shansin të vizitoj dhe atë pjesë të Ilirisë cila është jashtë kufive të sotëm shtetëror. Pjesa skicografike, ilustrimet e shumta, si dhe fjalori shoqërues, janë pjesë shumë e rëndësishme dhe punë e mirë fillë shkencore për këtë punim monografik. Mendoj që ky libër i tekalon caqet e një botimi shkencor, pikërisht nga kjo cilësi, nga rrezja e shpërndarjes.
të të interesuave dhe nevoje që ka këtë vënd. Mendoni, fillojmë që nga studentët, janë me qindra mira studentë e fakultetit historisë të arkeologjisë që ka nevoj të adinë të gjenë. Janë me qindra mira studentë të ingjenjërisë të arkitekturës që e duan këtë këllibë, këtë kryojnë një bazë, të kryojnë një shtë. Janë gjithë institucione që miren me vlerësimin, mbrojtjen, restorimin e vlerave kulturore, pa që i duhet pa tjetër, pak të bazë, nuk mund të jetë që përpara. Botimi i historia e shqiptarëve gjatë shekullit 20 pati si qëllim të reflektonte rezultatet e studimeve të reja shkencore që janë kryer këto dy dekadat e fundit dhe të pasqyronte pikpamjet alternative që ekzistojnë lidhur me shumë çështje historike të debatueshme. Gjithashtu, synim kryesor ka qenë edhe hulumtimi më me gjerësi e thellësi arkivave shqiptare të huaja për çështje të veçanta me literaturë historiografike shqiptare dhe të huaj, duke vënë theksin në botimet më të reja të hulumtimeve të gjera në disa arkiva të huaja. Midis tyre do përmendja kontributin e madh të profesor Budës për arkivin austro-hungarez dhe ne duke u bazuar pikërisht në këtë përvojë të mirë, pasi ai ka sjell arkivin e plot austro-hungarez, vendosëm që të kërkojmë disa arkiva të tjera po kaq të rëndësishme, në radhë par arkivin italian, pastaj arkivin britanik, francez dhe arkivin gjerman, edhe koleksionet të tjera të rëndësishme nga arkivat amerikane, por jo të plota këta, arkiva ruse, nga arkiva serbe, pjesërisht, janë në kuadrin e periudës mas 12-ës, në zërat e historisë, mbi 1200 zëra gjithsej, gati 300 janë për Kosovën, Çamërin dhe Diasporën. Krijohet përfytyrimi i sakt se çfarë ishte bota shqiptare në këtë periudë, cili ishte faktori ndërkombëtar dhe cili ishte këndi i veprimit të këtij faktori ndërkombëtar në këtë periudhë, me gjithë thyerjet e veta që nga viti 12 deri në vitin 1920. Kam synuar një ndërthurje të kujdesshme midis dokumentacionit shqiptar të hulumtuar në Arkivin Qendror të Shtetit dhe Arkivin e Ministrisë së Punëve të Jashtme, si dhe atij të huaj. Në rastin e dokumenteve greke janë përdorur dokumentet e botuara greke, një pjesë të cilave, pra e këtij dokumentacioni, është frytëzuar imtësisht për herë të parë. Kemi arritur të dokumentojmë nga burimet osmane dhe turke dhe nga memorialistika e botuar nga komandantët pismarës për luftrat balkanike, pra komandantët osman më origjin shqiptare, që Ismail Qemali ka arritur të gjenjë një modus vivendi midis pra trupave të pranish në këto territor dhe qeverisë Vlorës. Kemi arritur deri aty sa që të konfirmojmë një lloj bashkëpunimi dhe qeveria Vlorës do ndihmonte me burimet ose me furnizimet ushqimore që vinin nga Stambolli në Bari dhe nga Bari në Vlorë për këto trupa. Synimi ka qenë në këtë botim që të kishte në radhë parë një vështrim të ri metodologjik shkencor të lindjes së çështjes shqiptare.